kur kryetari i bashkisë u mor nga zyra për të mbyllur në qeli, pa gjyq. Atëhere, për herë të parë, e ngrita zërin lidhur me një proces në të drejtësisë, duke thënë që kjo është disproporcionale, për faktin se cila do qoftë arsyeja ose cila do qofshin arsyet pse drejtësia heton kryetarin e bashkisë, janë të pamjaftueshme si arsye për sa kohë kryetari i bashkisë nuk ka vrarë njeri dhe nuk është kapur në flagrancë duke bërë një krip, për ta lënë Tiranën pa kryetar bashkie të zgjedhur. Gjithsesi, pavarësisht se çfarë ne mund të themi ose të mendojmë, drejtësia është e pavarur. Fal një hapi të jashtëzakonshëm që ka bërë Partia Socialiste për ta pavarësuar drejtësinë në Shqipëri pas 100 e kusur vjetësh shtet shqiptar kur drejtësia s'ka qenë kurrë e pavarur.